150 të arrestum në Kosovë për hajni. Asnjë mërgimtar. Se u patën çu peshë këta të opozitës, tu thonë ja mërgimtarët erdhën, votutën, na morën n'qafë edhe shkutën. Këta pevaçicat, këta analistat e këta gazetarët njëjtin sen, erdhën gyrbeçarët, na morën n'qafë, votutën Albinin edhe shkutën. Qyre ku po del hesapi tash. 150 në Kosovë hajna, që i ka rrok sot, veç sot, se tash nashta shkon edhe 300 e 400 e 1000. Po pse jeni hajna ju, na mërgimtarët për qatë punë kena ardhë me votu Albin Kurtin që mos me ju lanë me vjedh juve opozitë. Veç për qëta kena ardhë. Na nuk ju kena marrë në qafë juve. Na ju, në fakt ju kena marrë në qafë se s'ju kena lanë me vjedh. Se ju te hajnia i keni, i keni atë problemin. Ju nuk e keni problemin te, te dashnia atdheu, te, te, te senet. Ju hajna, qeni hajna, qeni pevaçica, qeni kukavica, qeni hajna. Ju problemin e keni te hajnia që nuk po ju len me vjedh Albini, se juve me ju lon me vjedh Albini ju e votoni edhe edhe Albinin e Vjosën e krejt. Po juve jav ka nal. Tu falenderu atë kryeprokurorin e Prizrenit, atë farë trimi, trim me trima, një djalë i ri i meçëm, trim, patriot, që don vendin e vet, 150 i ka ngrej sot zhag, si kukavica, hajna. Baba deputet, djali janë një votat. Që kjo është opozita, për qëta s'ju kena votu na juve. Na s'muna me votu juve, baba deputet, djali me një votat. Pa qysh shkon kjo, kjo sen kështu. Hajna. Po nuk, nuk shkon më 20 vjet keni vjedh, edhe sot dilni na shitni moral, e na thoni që mërgimtarët janë tru shpërlam, erdhën votutën e shkutën na morën qafë. Jo, po hajde i ka, jetoni këtu. Jo, jo, edhe na jetojmë atje, sikur të kishëm vjedh ka 2-300 hektar tokë, mi pas, unë sot kisha shku, kisha jetu edhe unë në Kosovë. Tani kisha mi ble 13 cent, mi shit 7.000 euro. Mi pas një 25 banesa, ose një 4-5 ndërtesa midis Prishtinës, që i keni vjedh. Gjithkush i vjen, pse nuk vjen a? Po s'mundet me ardhë, se s'mundet me vjedh. Dikan nuk e lënë ndërgjegja. Ajo hajna po, po shihet, 150. Ju ka ngrej zhaga e kryeprokurori një një tro, një plom njeri. Zhag ju ka ngrej, si pevaçica, vësh, vësh, vësh nëpër këmbi. Edhe dilni shitni moral hala të të sha mërgatën të thonë janë tru shpërlam. Pse kena votu në Albinin, e si kena votu hajnat sikur ju qeni. Po jo, breran, po nuk shkon kështu. Jo, këtu pevaçicat, ani këta par gazetar, kur e sheh këta udbashat lirimin e Batonin e Beratin e atë tjetrin ai far Mirena që e kemin, këta këta janë banhok, e 20 vjet që ta njerëz, sikur Batoni Berati, kanë dhonë edhe kufit i kanë ndryshu, e. Këshilltarët numër një të Hashim Thaçit, Baton Haxhiu, sot do këshilltari i, i Edi Ramës Shqipni, do, do me me kallë Shqipnien krejt. Po ku të shkel koma këtyne e udbashav, këta ta djegën bre tokën të hajna. Po qysh, qysh mirret njeri normal, Baton, këshilltari kryesor Baton Haxhiu për marrëdhënie me jashtë. Ti këqyre bane mend tash. Berat Buzhala, Lirim Mehmeti, ai Gërnoqi tjetër, krejt ta gazetarët, krejt milionera, krejt në kurriz tonin, edhe prap dalin e na shajnë. Pse na kena votu, se na jena trusht, jo po s'kin rrymë. Po 20 vjet je kon bre në qeveri, pse s'ke bo rrymën? Po 20 vjet je kon në qeveri, pse s'e ke nalë hajnien? Po gjithë veç tu vjedh, edhe hala tu vjedh. Sa qeni që mësohet me hongër atë pe dini kanë, ai nuk nalet, se u mësu, edhe ju jeni mësu me vjedh, ju badihava e keni, ju s'muni m'u nal ju. Kot e keni se ju nuk muni m'u nal edhe 300 vjet me pas ymër, jeni mësu ju me hongër. Nuk muni m'u nal, jo kërqysh, se nuk ju shkon juve m'u nal. Badihava e keni. Ama nja dini që mërgatën e keni gjithmonë ato kur duhet me mbrojt Kosovën, na jem ato. Se dul që hajnien pe ban ju, nuk pe ban mërgata. Dul që 150 jeni në Kosovë që jetoni që ka ngrej zhag prokurori. I ka ngrej si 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 pevaçica i ka shti në këmbë, i ka një ka një llape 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 llape. Ha, pse jeni hajna, për qata kena ardhë me votu. Se na e dim që çfarë hajna jeni jo. Se mos më, ta kishëm di që nuk jeni hajna, nuk i kishëm dhonë rëndësi qaq shumë votës. Po të dosh me ndryshu, që mos me lanë me vjedh ma, I japëm rëndësi vina, votona, kthehëm, shkona, se Kosova nuk është e juja, po është e jona. E jemja e atij tjetrit, atij tjetrit, kudo që jeton, ai e ka shpijën në Kosovë, e ka një trull, e ka një vendlindje, e ka një varr, e ka një, e ka një, një, një shenjë që çdo herë kthehet edhe e shef. Ama, mos më dilni mo, jo pevaçica me dalë tash me thonë, jo po kena, kena me shku në zgjedhje apet, se mërgata ka votu veç për Albin Kurtin. Jo, more pevaçica, jo, kukavica, që është çfarë hajna jeni, Që qysh e merrni në qafë Kosovën. Ju jeni në gjendje gjysën e Kosovës me, me, me dhonë veç me, me ardhë te hajnia. Ani tash qysh janë 4 miliard buxheti. Po jo, jo të rruni bre. Jo qaq t'poshtër jeni që të rruni jo. Jo të sakatoni burrë me hajni. Po shyqyr Zotit që populli e kuptoi edhe ja dha Albinit votën. Se jo me pas ardhë Kish mjaftu dy muj dit. Ja, nuk kish vy ma shumë. Dy muj dit ju me kon qeveri, ju Kosovën e, e qitni për toke. Veç dy muj dit. Nuk ka nevoj ma shumë jo. Dy muj. Qaq hajna të flliqt jeni. Krejt akrabanë i kishi pas shti ato me numru votat. të vjedh njëni tjetrin, se ju qaq hajna të këqij jeni që ju e vjedhni njëni tjetrin, jo veç Kosovën, kur nuk mundni Kosovën e vjedhni njëni tjetrin. Qaq jeni jo, nuk s'mundni me ndryshu jo për, për, për pak. Jo keni vjedhë edhe në vorreza, po. edhe në përmendore, në lapidare, në spital, në shkollë, gjithkund. Mos dilni më m'u shit patriota. Unë e du UÇK-në. Po me dasht UÇK-në ti nuk e vjedh more votën. S'munësh bre ti me dasht as shtetin, as flamurin, as UÇK-në, as kërkanin. Ti don veç paret, oj pevaçicë. Veç paret. Kurgjo tjetër s'munësh ti me dasht ma shumë.